Mos u mërzet duke menduar për furnizimin, është Allahu që të furnizon. Edhe nëse mendon se çdo gjë të është mbyllur, edhe nëse mendon se çdo gjë është kthyer kundër teje, asnjëherë mos e humb shpresën te Allahu. Kujto se Allahu ka krijuar krijesa të ndryshme dhe të gjithave ja u ka caktuar furnizimin, sepse Allahu ka thënë: nuk ka asnjë gjallës në tokë që Allahu të mos ja ketë garantuar furnizimin e saj. Kujto se ka nga ato gjallësa që sipas logjikës tonë nuk do të mbijetonin as edhe një ditë, por Allahu është përkujdesur edhe për ata. Një nga ato gjallësa janë të vegjlit e korbit, të cilët kur dalin nga vezët, për shkak se trupi i tyre është lakuriç dhe nga trupi lëshon një aromë aq të keqe, sa që korbi i rritur nga kundërmimi i trupit të vegjëlve të tij largohet prej tyre, apo a vallë, kush i furnizon këta zoq? Sipas logjikës tonë, ata do të ngordnin urije. Mirë po Allahu, i cili çdo krijesë të tij i ka dhënë furnizimin edhe për këta zoq, është për kujdesur. Ajo çka ndodhë është se kjo aromë kundërmuese është tërhecëse për disa insekte dhe krimba, dhe ato vijnë nga aroma drejt e në gojët e këtyre zëgjë. Ja pra, Allahu është përkujdesur për çdo gjë. Edhe këtë qartë e ka cekur në Kur'an ku thotë: sa e sa gjallesa janë që nuk kanë mundësi për furnizimin e vetë, Allahu i furnizon ato edhe juve. Prandaj, mos e humb shpresën në mëshirën dhe rahmetin e Zotit, sepse vetëm atyre që ju mungon besimi e humbin shpresën.